Për këtë flakaresh që dha policit kryetari PSD-s, Dardan Mulliqaj, doli të ejnëtën para gjukacit. Në seancën që mbajt në palatën e drecis, prokurori kërkoj që organizatorit të protestës që u arestua të martën, të vendosët masa e paraburgimit për një muaj. Por këtë e kundështoj pala mbrojtëse. Konsiderojmë që kërkesa për saktimin e paraburgjot është e palishme, konsiderojmë që edhe arestimi është bomë njërë të kundërlishme. Rëziku për i jashtë Kosove, ishte argumenti që prokuroria përdori për arsituar kërkesën për masën e paraburgimit. është pretendu edhe fakti që i njëti ka qenë arreti, mirë po, si që keni pa po edhe në media, mirë po, dhe gjendja faktike është e tilë që uh, Zoti Molica jasë një nuk ka qenë arreti. Si shka kja angazhimeve të gjukatës të melore në Prishtin, vendimi u tha se do të merët me vonë gjaditës e ejnëte.